I've heard there was a secret chord that David played, and he pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Natalie është një nga voglushet e korit të zërave të bardhë, që këtë mesjavë mbajtë në Teatrin e Operas, koncertin me këngë festive, Kambana të Arta. I është bashkuar këtë vit grupit prej 21 fëmijësh, nga mosha 6 deri në 13 vjeç, të drejtuar nga sopranoja Sonila Baboçi. Kjo experience për më është më bukur, që më në fund mundem të shpreh talentin tim në një skenë të madhe. Këtë mbrëmje festive, Holli Operas është mbushur plot dhe publiku këndon e duar truket bashkë me voglushët. Kori i fëmijëve prej krimit në shtator të vitit 2021 është zgjeruar dhe ka shënuar mjaft arritje artistike. Kjo fest me 11 pjesë të përzjedhura është një ndër to. Presoj që ky brez të harrijë që të mbaroj shkollën për kanto, të futen këtu, se është brezëri, është gjaku i ri që vjen. Prej 26 vjetësh pjesë e teatrit, Baboçi ua ka rrëmbyer zemrat voglushëve. Zëstonila është një zësh e mrekullueshme. Ajo nëna ka mësuar shumë lloj këngësh. Edhe këtë mbrëmje, ata arrin ta emocionojnë. Kur kanë këndu Ave Marinë e Caccinit sot, isha gati për të qarë. Kanë bërë një performancë të mrekullueshme. Un poquito cantas, un poquito bailas, un poquito lelola, como un carario. Un poquito vinos, un poquito aire. Un poquito cantas është kënga e preferuar e më të voglës së korit, Elohime e Majt. Si ndihesh ti që je pjesë e korit të zërave të bardh me fëmijët e tjerë, me zysh Sonila? Shumë mirë. Ishte vetëm 5 vjeç kur ju bashkua korit që në Zanafil, së bashku me vllajën Rafaelin. Është viti dytë që bëjmë kor. Si është kjo eksperiencë për ty? Shumë e bukur, më pëlqen shumë. Filio d'arte Matia Gianpietro, nipi i kompozitorit Fehim Ibrahimi, një nga talentet e reja të pianos në vend, që po ashtu është pjesë e korit. Të luash një instrument është shumë e vështirë, por edhe të këndosh është interesante. Kjo eksperiencë më pëlqeu shumë, sidomos kur më këndojmë në grup. Kori i fëmijëve në koncertin Kambana të Arta pati si koncert maestër Igli Rapanj dhe u dirigjua nga Dritan Lumshi.